Engeled Alibeaj, zotruese i vulës së Partisë Demokratike, ka prezantuar ditën e sotme kandidaturën për kryetar bashkie në Tiranë. Ai është Roland Bejkon, një nga emrat që ka dalë më shumë në krah të Bashës dhe kundër Berishës. Me prezantimin e këtij kandidati, Alibeaj ka konfirmuar edhe një herë përçarjen në Partinë Demokratike. Mësohet se Alibeaj do të nxjerrë kandidate edhe në disa qytete të tjera, por jo në të gjitha bashkitë. Megjithatë, mësohet se katër kandidatë të grupimit Alibeaj të regjistruar në listën e Partisë Demokratike për zgjedhjet vendore të 14 majit janë tërhequr nga gara. Sipas informacioneve, bëhet fjalë për Sander Markun në Lezhë, Gent Doçi në Kurbin, Gjergji Gjatë në Korçë dhe Bujar Breto i Librazhdit. Sali Berisha i ka cilësuar kandidatët e Alibeajt si kandidate e Diramës, pasi kandidimi i tyre i shërben vetëm kryeministrit.